Shtëpia, më ka hi n'ujë. Jo! Veç m'ja bu si Miria me shku dhe të qe në hare zekulli. Po? Nashta ma kep, ma zgjenon E diqysh. sa në vesh valla. Miria, je Po, mirë. valla, shko është mirë në Fushë Kosovë e gjenë. Viki. A, mirë, Oj, mirë jena, Miri, oj, mirë, Miri, në Fushë Kosovë, ta vesh Fushë Kosovë për rente. Po. Oj, Miri, e, ma e mirë se krejte, o, oj, o, këna imi, që ti mure mente, o. Nuk mi mori, mi mor perenia. Jo, jo, u s'ja mora, ja mor prapashtica. Se ndikoj ajri, ma shumë se Mitrovica. Oh. Oh, bot, je njoftu me një femën. Ha! Më në fund, një mraba. Një mraba me krynda ku. A po, a? Dy sene mi ka thonë ta kem parë. Qa? Ose do t'jem gruaja jote, Ose? ose do t'jem arsyeja që gruaja jote ta njëtë ka me ta kontrollu telefonin. Bob, me këtë gjest që ka hi në zemër. Njoni gjest nuk më ka pëlqy. Cili është? A mujna tha me hangër një darkë me familje. A. Svetski. Thashaj se po dal, dola me miqt. Me pa bab, sa të edukum, sa të ngritur, folqin me gramatik. Këta të miqt s'mu do kishin kur gjë. Si përgu I këta kishe të miqt. njoft më aty qa po të vynë? Kur ja kam fillu dhëndër, urime, dhëndër, me çfarë merresh? O, bob, goja mjallë që që të ke miqve. Qa mi thonë, a bob? Veç mu ka kujtu njerë, jam investitor me rrezikshmëri të lartë. Oh! Që? Ajo vjerra e shkon asi lapa, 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 lapa. E, çfarë konkretisht? Së një thojsh, a bob në Evropa, bob kena lujtë shumë. Atë të, kockori Evropa, që që gjysë një thojsh. Në pra, kur që drita ta thojsh, zoje, jam investitor, roja. Kështu me ndërtime? Thash po me ndërtime. Me sa tu? U krydarka, si që ka i shpi, i blej 2 litra në gjyrë të kaltërt. Typi nalë se na shpine kena pa kulm. Veç izolimin e kena. Te lyj bob në gjyrë të kaltërt izolimin krejt. Krake, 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 krak, kur u dal nona jashtë, o, kuku djali jem, pse izolimin e kaltërt më duk kështu? Oj non, thash i kom kushërit në Evropë, kur ti në Google Maps, thujnë kusha e pas ka pishinën nalt. I han baki gjatë natën gjumi nuk e nxem bo. Se Google, ja që Google Maps i pishinën nalt e pas ka privat. Se për një me shumë kom bo për kushëriveç, se unë shumë më kanë dalë pi hujit. A pse ashtu, qa ka ndodhë? O bob, i kum pru në Prishtinë. Edhe? I kum marrë pi katunit, i kum pru në Prishtinë. Po? Kum këqyrë mi integru. Ha? Po katunin s'po muj mi ja nxjerr pi lukës. E ja problema. A dhe mire me të tak kështu, tak kështu. Thash gëli kush një natë i tira në darkë. Ha. Shtrini, okej, të në qëtu, holën. Thash kushëri, a e dini që ju jeni gjenerata e fundit e njerëzve toksik në familjen tënë që unë ju duroj hatri babës? Oh! Nuk e keni të meqëm. Kërcënim i madh. E cili njëni dorën me kallzu tatun. Ah. Se ka orë në Prishtinë ka bo tatu. Thash kush ma ngop lin, nuk bo tatuja. Ah. Që ashtu është bob. Kur e ka qelë kënena, e kish bo lahutën e malësis. O, veç mu ka kujtu viqi njëherë. Viqi? Viqe. Që ky kushërini jem e ka pos një viq. Ha? Kur e kon viqi i vogël, ky e ka rrit mu boj madh, Po. mi boj një dy vjet, që e ruj ke mos m'ja hongër qent. Ha. E kur e shiti viqin, Po. i mër porët, tani e hongër qeni porët. Qysh e hangër qeni porët? Po ka shtu mbas tyre, e ka shti qeni me në venin e porët. Ah! Qaj qeni nënën një hangër porët. O, po ka, ke, bo, A që kjo ku ka i qeni me nonën? E, që e ka pos nonën me veti. Po. E, që kjo e ka pos nonën me veti. Edhe bob ngën. Që e femna që kum dole atë natë në dorë me misht, Po. u më thirin telefon. Ha. A pet më ma thy shpirtin me më prek në emocion. Ja. E, se di ke bob që atë nervin e emocionit e kum këput më të jënë e bob. Ah, he, he. Tha, a kem rri mirë shpe? Thash kom rri. Veç dashta me dit edhe jam të e pyet veten, ku ke jetu ti dej tash, që s'të kum taku ma përpara. Ah, ja. Bravo, në modest. Thash, që na për Evropën, si në Kosovë, Prishtinë. qëtu. Thash, ngëm ti që kam jetë shumë familje e mireshe, por nuk je për mu. Po jo, bo, bëje që këshyrë me një me të njëftu me prindë e s'dvynë se në, bo. Jo, a? Po jo, bo, mu më do të një asi që ta qërë djali mirë, unë po të du. Po. Ti dil ka dush. Ku ti krysh keq ke dil. Ja s'po lëpshë shumë Jo, ti. po, bo. ja, ec. Po ka dal. Ja, ec. Nëse ti kthehesh te une, unë e di që po ma din vlerën. A, po, a? Qa jo dashnia, bo. Te Santeja në Prishtin Ti ma fale dashurin Një dedike e më le Një fjalë vetme nuk ma the.